On This Day. 1470 lindi Selimi i parë. Sultan Selimi i Perandorisë Osmane ka mbretëruar nga 1512 deri në 1520. 1731 lindi Henry Cavendish, naturalist britanik. 10 tetor 1813 ka lindur Giuseppe Verdi, kompozitor i njohur italian me famë ndërkombëtare. Në 1830 lindi Isabela II, mbretëresha e Spanjës. 1834 lindi Alexis Kivi, shkrimtari i njohur finlandez. 10 tetor 1861 lindi Fridtjof Nansen, hulumtues norvegjez, zoolog dhe diplomat. Fitoi çmimin Nobel në 1922-shin. 1885 lindi Bedri Pejani, nënshkrues i Deklaratës së Pavarësisë së Shqipërisë. 10 tetor 1913 ka lindur Claude Simon, shkrimtar francez, ka marrë dhe çmimin Nobel në letërsi. 1930 është viti lindjes së Harold Pinter, dramaturg dhe regjisor anglez, fitues i çmimit Nobel për letërsi në 2005. 10 tetor 1949 lindi Naoto Kan, politikan ish kryeministër i Japonisë. 1965 ka lindur Chris Penn, aktor i famshëm në Hollywood, është aktor amerikan me famë ndërkombëtare. Në vitin 1971 lindi Elvir Bolić, futbollist boshnjak. 10 tetor 1975 lindi Craig Walton, atlet australian. Sot është ditëlindja e këngëtares Marina Diamantis. Këngëtarja britanike lindi më 10 tetor 1985. On